Mira njerëz u mblodhën mëngjesin e së njëjtës në sheshin e Shën Pietrit në Vatikan për varrimin e Papës Benedikti 16 dhe për të nderuar teologun gjerman i cili bëri histori, duke u tërhequr nga drejtimi i Kishës Katolike. Policia italiane tha më herët se priste që deri në 100.000 njerëz do të mblidheshin në Shën Pietër. Papa Francesku pritet të udhëzojë ceremoninë mortore, ndërkaq në këtë ngjarje do të marrin pjesë krerë të shteteve dhe përfaqësues të mbretërive, pavarësisht se Benedikti kishte kërkuar që varrimi i tij të mos ishte një ngjarje madhe. Vetëm Italia dhe Gjermania janë ftuar që të dërgojnë delegacione zyrtare dhe presidenti gjerman Frank-Walter Steinmeier dhe ai italian Sergio Mattarella kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre. Përveç tyre në ceremoninë e varrimit janë ftuar dhe krerët e disa qeverive, 4 kryeministra dhe 2 delegacione të familjeve mbretërore. Sipas rritit të varrimit, arkivoli Benedikti do të dërgohet nga bazilika dhe do të vendoset para altarit, ndërsa besimtarët do të thonë lutje. Ky ritual është i bazuar në kodin që është përdorur edhe për papët e tjerë që kanë vdekur, por në këtë rast janë bërë disa modifikime, pasi Benedikti nuk ishte pap në detyrë kur vdiq. Pas meshës, arkivoli prej Qiparisi Benediktit do të vendoset brenda një arkivoli prej Zinku, më pas në një arkivol të punuar me drulisi dhe do të varroset në varrezat që gjenden në bazilikë, ku dikur gjendet e varri Papa Gjon Pali të dytë. Më pas, arkivoli Benediktit do të zhvendosen të ngatin e sipër në bazilikën kryesore. Afër 200.000 persona bënderime para arkivolit të Benediktit gjatë 3 ditëve të kaluara në bazilikën e Shën Pietrit. Ish kreu i Kishës Katolike, emri vërtet i së cilit ishte Josef Ratzinger, u nda nga jeta në 31 dhjetor në moshën 95 vjeçare. Ai konsiderohej si një prej teologëve më të mirë të shekullit të 20 dhe kaloi jetën e tij duke ju përmbajtur doktrinës së Kishës.